Na kanë thonë mu paraqit në Durrës se do të shkurtohen gjitha vendet e punës. Zakonisht te na hekurudha vazhdon normalisht me Malin e Zi, bëhet transport zhavori. Kemi kanë 5 vetë, vrojtusa linjësh edhe punëtor mirëmajtjet, e? Ka met vetëm brigadiri edhe tekniku. Dhe mund të bëhet puna? Kush pun punën? Tekniku, ata s'kan punu kurrë. Kam edhe 6 muaj me dalë në pension, tash thonë pushim prej punës. Nuk e di se si kam me ecë puna. Sa ju penalizon juve konkretisht? E penalizon se unë kam s'di me gjithë tash zanat tjetër punët, veç elektricist kam punua, tash tek prej punës, tash rrinë pa gjë. Si e konsideroni këtë vendim që është marrë nga drejtoria? Po, dënë mu bëha hekurudha e re, edhe dënë me hjek këta punëtor, me majt privatin e me majt pjesë tjera. Na jena 40 vjetë, s'vi me na hek ne prej punës, nuk di ka shkojmë tash. Na kanë thirrë për shkurtim punët, thonë. Shkurtim punët. Na jenë punë, na kenë. Na kena hjellë kontratën edhe vjetë për punë. Na si dojtarë s'kena tjetër, veç i këtë punë që kena pas. Për e sa na kanë paguar.